Zbulohet një nga personat që besohet se është përfshirë në atentatin mafioz ndaj Fatjon Muratit në zonën e Don Boskos pak muaj më parë, ku humbi jetën banakerja e lokalit Mimoza Paja dhe 6 të tjerë mbetën të plagosur. Sipas policisë së Tiranës, në bazë të provave të mbledhura nga grupi hetimor, është provuar se Nikol Sherniku ka siguruar disa nga mjetet e përdorura në këtë krim. Policia bëri të ditur se 28 vjeçari me origjinë nga Fushkuqja ka siguruar targat e huaja në Gjermani dhe i ka sjell ato në vendin tonë. Më pas, këto targa ua ka dhënë autorëve të cilët i kanë vendosur tek mjeti tip BMW që përdorën në mars të këtij viti gjatë sulmit. Fill pas ngjarjes, ky automjet u gjet i djegur në fshatin Likmetaj të Durrësit. Prokuroria e Tiranës ka ngritur një akuzë të re ndaj tij, atë të sigurimit të kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje. Aktualisht Nikol Sherniku ndodhet në burg dhe këto veprime dyshohet se i ka kryer në kohën kur ishte i lirë. Kjo ka bindur hetuesit se atentati ndaj Muratit kishte disa muaj që ishte përgatitur. Nikol Sherniku është arrestuar në muajin gusht të vitit të kaluar pasi u kap në afërsi të shëngjinit me armë zjarri në automjetin e tij. Këto armë u dyshua se do t'i përdorte në ndonjë vrasje. Gjithashtu 28 vjeçari është arrestuar edhe në vitin 2020 pasi ishte i dyshuar i kryesor i vrasjes së efektivit të policisë Giulio Prela, ekzekutim që ndodhi në aksin Lezhë-Milot.